Tu a organizirano. Familia e Faiksej Shirit nga Radishani i Maqedonisë i kërkon ndihmë kryeministrit shqiptar Edi Rama, që të shpërngulet nga vendi ku jeton për shkak të dhunës që ushtrohet her pas here ndaj familjes së tij. Video e marrë nga kamerat e sigurisë në banesën e shqiptarit tregojnë qartë dhunën e ushtruar ndaj familjarëve të tij, siç hedhin poshtë edhe deklarimet e policisë së Ministrisë së Brendshme se bëhet fjalë për një aksident rrugor. Në fakt, pamjet treguan se një automjet ka sulmuar një grup antarësh të familjes shqiptare. Ministra e Brendshme Gordana Jankulovska nuk dha përgjigje për tentativën për të fshehur të vërtetën e ngjarjes, por deklaroi se është një rast i mbyllur pasi janë ngritur 5 padi kundër vajtës dhe një padi penale për drejtuesin e mjetit. Për ne ky rast është i përfunduar. Ne kemi ngritur 6 padi, 5 janë kundër vajtës dhe një është penale, varësisht prej motiveve dhe gjithë rekonstruimit të ngjarjes. Jankulovska deklaroi se tashmë kjo çështje i përket prokurorisë. Sidoqoftë kompetencat e mëtejshme janë tek prokurori, i cili gjatë procedurës së mëtutjeshme mund të vërtetojë edhe motive të tjera. Ndërkaq Faiksej Shiri ka thënë për mediat në Maqedoni, natën që ndodhi incidenti ka patur edhe të shtëna me armë. Oligan pianica narkomana, që i njeft dhe shteti njeft. Edhe njoni për tine u shlu të knen edhe mu më thot këtu ne, kina me vudjek, kam me vudjek, kina me vukall, me vuvral, me vasot. Familjarët e ti kanë deklaruar se personat që i sulmuan kishin dal nga shtabi elektoral i partiz VMRO. Ndërkaq policia nuk ka të dhëna që lidhin incidentin me zgjedhjet. Dhuna ndaj kësaj familje është një rast i përsëritur.